Faleminderit shumë, përmbajtë të ndurë, se më marrë ahatë në vjenë. Mirë mëngjes i kretëve, mirë se keni ardhë. Po shpresoj që i keni pas një mëngjes të frytshëm deri tash, e keni zgjeruar jetën e juaj social edhe profesional. Tek e fundit përshëtoj unë çdo konferenca. Është ndamë u njoftu me njëri tjetrin, me këshyrë çka bojmë, me çka mirëmi, edhe qysh mundemi me u bashku me njëri tjetrin, në mënyrë që me u fuqizu, po të njëjtën kohë edhe me qelë na i derë, me në ndihmë të tjetrit, edhe me shtru në ndoshta një copë rrugë që tjetri nuk e ka, drejt qëllimeve të përbashkëta profesionale. Kështu që falemderoj shumë për organizimin edhe për ftesën, mundës me fol sot këtu. Ka me fol për industrinë e lojnave, si që ta, si strukturohet një ekip, po pak ma generalisht, realisht përdu mi ju tregu mas pari, pasioni jam për lojna. Ja ka njës prisit që jëmë konë fmi, o konë ondër që me shumë punë dhe mund dikur është realizu dhe mu ka bo realitet. Po normal, ku gjurë nuk vjen prej kërkohet, ku gjurë nuk vjen pa punë, po vizioni jam profesional që ka o bu edhe që ka është hala, është me shtre temelin e industrisë lojnave këtu të nënë Kosovë. Që është një kure me ndonë, për një me është kolosal me shtru industri në një vend ku nuk e ki. Mirë po, normal nuk bëhet vetë, edhe normal nuk është letë, po është e arritshme. Pse, tash, pse mas pari unë jo marë që të ju edhe me mi u folë për industrinë e lojnave dhe për disiplinat që hinë edhe punojnë, qysh ndërveprojnë ato disiplina me njëna tjetër në mënyrë që me ardhe dhe me u kriju një lojë. Une, jo Agnesa Villego, si që që dhe më prezentu, unë, jam e profesion, jam dizajnere e lojnave, ose game designer. Edhe që ka bëjën e me këtë profesion, që shumica e njerëzve nuk e din, ose vish ju në konfuz se mendojnë që jam game developer, që është termë shumë a general, por në specifike që jam game designer. E që bëjmë e ta folim të na pak ma vonë. Por rukëtimi jam në qëtë profesion ja ka njës, ose në qëtë industri realisht ja ka njës prisë kur jam konë fmi, si që që thash, po profesionalisht ja kom njës më marrë me këtë punë, në bachelor e kom pas mundësin me shku në Norvegji, për një semester edhe kom studiu game design edhe game programming, ku veç i kom njoftu dy terme, komplet pa njoftuna për mu, në të cilat e kom provu vetën, edhe si dizajnere edhe si programere. Si programere veç jëmë konë, C-sharp kom studiu, po mëndaj, kom studiu shkenca kompjuterike në UBT në fakultet, po e kom pa edhe një anë tjetër të sajna që është game design edhe bol më ka vyt mu qaj ekspozim për me dit ku kom e synu matutje. Edhe masi që jëmë këthy në Kosovë, kom fitu bursën e USAID TIL PSP program që na ka mundësu me studiu në Amerikë edhe i kom vazhdu studimet në Florida Interactive Entertainment Academy, është një ndër shkollat më të fuqishme për industrinë e lojnave ditë sotit. Por, këtë mira e kësaj pune është që, më thonë, sa më shumë që jëmë ekspozu, sa më shumë që kom dalë, kom eksploru, i kom pa njerëzit në këtë industri, kom pa vetën në këtë industri, kom sprovu vetën në këtë industri. Prej këtë fakultetit, kom përfundu, jam punësu në Electronic Arts, kom punu si game designer në NBA Live 2018. Edhe mas asaj, mas një eksperiencë që s'pihi fillit, disa muj jëmë këthin Kosovë, edhe që aty ka njës hapat e para, sa do të vogla me kompani lokale, këto kom punu me Zombie Soupin, kemi bo game department, kemi tentu në hapat tana në mënyrë, në qëfar do mënyrë e vetëm me qitë Kosovë në hartë. Edhe kemi lansu një 2-3 lojna të vogla, po që prapë se prapë kam pas shumë rëndësi, si dhe mos për krej komunitetin, pse se ka dalë diçka prej Kosovës edhe është sot në Steam, sot dhe që nuk e luj njerëzit nuk ka rëndësi në këtë pikë, sepse që akon me rëndësi është dikush me njësë edhe me kry, edhe me qitë në një store global, diçka që është bote në Kosovë. E si dhe mos për një industri që kërkush nuk ka besu që mundet me pas profesion dikush të tilë në Kosovë. E besëm një asë mu për në të misë besojnë, nuk më kuptojnë, kur ja bëj, po valla, jam zhvillu se lojnave, edhe po valla, po du me bo qitë profesion, edhe po du me bo të mundshme për krejt njerëzit të njëjtin sen. Tash, unë jam halanë të njëjtin rrugë, edhe realisht, një sen që duhet me shpjegu është që është esenca e lojnave, esenca e lojnave që na krejt e shumica për njëve keq kuptojnë për shkak se për zhanët ndryshme edhe mënyrat ndryshme që sot krijojnë lojnat, janë shtu shumë shtresa. Mbi pse mas pari naja kena njës me lujtë, si qenje njërzore. Edhe kretë esenca e lojës është të zgjidhja e problemeve. Jesse Schell, një autori librit The Art of Game Design,
ka thonë këtë sen shumë mirë. Ka thonë, pavarësisht këtë shtresave tjera që jonë shtullojnave, socialiteti, komuniteti, kompeticioni, hiç nuk kanë rëndësi, që se ti e hek thelbin, zgjidhjen e problemeve, prej një loje, ti realisht i të shëndru lojen, një eksperiencë që ashtë fuqishme që të pushtan, të pushtan vëmendjen edhe të mban e të, njëtën kohë të azgjiran kuriozitetin, e tjere, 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 qka vjen me eksperiencën e lujtjes lojes, ti e të e bo thjesht një aktivitet. Pse? Se në thelb, si qenje njërzore, e kena qatë drive, qa janë neve na qënë për para. Në moment kur nuk kena mu probleme me zgjidh, na shkaktojmë kaos. Edhe lojnat e kanë qëtë sen. Lojnat duhet me pas një problem në thelb të tëne që zgjidhet. Ky problem mundet me kon me një zgjidhje, me shumë zgjidhje, mundet me kon lineare, ka dhe më thonë një nisje, një fund, mundet me kon dinamik, mundet me ndryshu në ndërko, mundet me kon edhe i tilë që ka ma shumë zgjidhje se veç një për me mbridhirit e, më thonë, suksesi i lojtarit. Po qështë dhe që të mendajsh, vetëm të kuptojmë që të konceptin e sinëcën e lojës që është zgjidhja e problemeve. Edhe next, basically what comes next, it's about kush është ty i bo që të lojna? Që une e kom vetë vetën kërë jëmë konë fmi. Une kërë kom lujtë mi, kom thonë, kush e ka kriju që të sen? Edhe a mujën e me kriju që të sen? Edhe a kom njësë rrugës për me kriju që të sen? Po rrugës për me mbrisë atë, për me pa vetën pjesë të kësa industri, se kom kuptu që ka shumë shtylla. Edhe brenda këtu në katërtave që i kom zgjedhë, egzistojnë edhe disiplina tjera shumë ma specifike, të cilat e mundësojnë krimin e një lojës. Për shumë generalisht për dëmihin në këto të katërtat. Kreatorët e lojnave, jonë dizajnerat, jonë programerat, artistat edhe producentat, po përshkak se producent, dëshyrë së pëm t'inglan mirë shqip, e shkruva menagjmente. Po edhe kja pëm t'inglan shumë e thot. Realisht punën e të ne diskutojmë gjithashtë që është shumë e rëndësishme. Dalim të dizajnerat. Para do ditë e më abonin një djallë, më tha, e qa pëm t'ja, programën lojna. I thash, jone nuk programa, jone si jam programere, jam dizajnere lojnave. Muj me programu, po zdu. Tha, e qysh dizajnon t'i lojna? Tha, edhe umdala me ndova për një me, qysh me janë shpiku dikuna, si të mos në Shqipë, është dy vjetë jam këto, dhe për një me problem janë shpiku profesionin tem dikuj tjetër. Po, më gëzaj, dhe mos e sot, po ta me bo që të ten, më gëzaj që ma buni që apytje, më shtini me mendu që ashtelsisht, edhe erda në një metafor. Thash, okej, okay, mendu kështë, dizajneri për lojna është si arkitekti për një ndërtesë. Që se ti e të dash me marru një ndërtesë, arkitekti e projektan, e kalkulan, e bën maketën, qatë vizion që e ka në krytë të qasaj ndërtesës, duhet me qitë në një letër edhe duhet me konë specifikisht, saktësisht qashtu qysh eshe aj në krytë vetën, për tjertë me pa dhe me kuptu edhe me mujtë me bu. Që cene bën dizajneri për lojë. Një dizajner, bile edhe të ana e maketës, ku bëhet ja maketë fizike, që ty e shek shtë ndërtesën e bu me small scale, po mundet me konë edhe digitale, apo sa dhe kësaj dite, normal, teknologjia ka përparu edhe qashtu edhe shkan, njëjtë edhe për dizajnera, na kryojmë, na bojmë prototipe, na e kena një vizion në kry të lojës që du të me konë edhe mundohemi qatë vizion me nda me pjesin tjetër ekipit, të ekipit, po du të me konë e kalkulume, e dokumentume, e hartume në një mënyrë që ekipi, kur vjen me ekzekutu, realisht ka me di që është të bu. Edhe realisht ka me të kalzu a mundet me u bu. Programerat, jo një ingjinerat, ose ndërtimtarët në këtë rast, vinë të ndërteza dhe thënë që kjo nuk është dhe mundur mu bu. E shema kjetën, dhe qysh për dënë ti me e qitë që të copë të ndërtesis jashtë pa shtylla, nuk trena, ja, ka me të rëzu. Edhe i thëtë, tash arkitekti vjen, edhe thëtë, po s'po du shtylla, adin qysh, pe heki kriqët pjesë, nuk po du mi qitë shtylla në qëtë ndërtes. E thot ingjineri, e mirë, oke, okay, nuk mu me bu ma gjikëto. Okay, me që teknologji, njëjtë programeri, me teknologjin që e kena të leju me qëtash, ose që kena qasje në ta, programeri mundet me vlerësu nëse qaj vizion i lojës është i ekzekutushëm, ose ta bën, jo po më vjen kesh, për që kjo nuk mundet me u bo, ose ta bën, he ka dalë, unë po mendoj që mundet me diçka hala ma mirë me bo, po komunikimin e mes të dizajnerit edhe programerit, që pe kuptani po shpesoj është dizajni edhe ekzekutimi, dhe në është kalkulimi edhe që kjo premja në një farsenci, që e bën të mundshme dikur prej ides me pas lojtarin dorëshat eksperiencë dhe mjanis me lujtë dhe ti me kuptu ma shumë. Mas kësajna vinë artistat, hajde krejtu bom dërtesa, po artistat unë i marë si interior designers ose exterior designers, jonë që ata që japin fryme dhe shpirt një hapsine, ose një dhome, nuk ka rëndësi, qka është puna dhe artistave në industri, si do mos, janë zakonqen, do me thonë ka lojna
gjersia ose mundësia e lloj-llojshmëria, me thonë, na falë, e lojnave që ekzistojnë sot në botë, kanë kriju punë treja e tjash zakonshme për këta njanë, sidomos për artisat, pse ki 2D art, ki 3D art, tash ki edhe nëse ja ka nisë me mendu, edhe ma tu që ka edhe technicalities, ka technical artists, që ja ka nisë me pas kërkes, jo vetëm artisti me mbaru një model dhe me jetë studje, po ja ka nisë me pas kërkes edhe për njerës që din edhe pak teknikisht që shhen qaj model në loj, pse? Sepse kur ti e kin në kryton dhe një karakter, ose e kin jetu e bo një, hajte pezojmë një kaos, po këthemi të ndërteza, edhe toka është e bo me qelq, edhe të vjen qaj, vjen interior design, edhe ta bën qëtu për të me qitë një statuj, edhe ti thush, jo nuk bën, se në momentin që e qetë qatë statuj, që aty kjo thehet. Njëjtën mënyrë, artistat kanë jarët japin një model, që është jarë zakonisht, është i pa mundur me mujtë me lujtë, për shambull në telefon, e ki një grafik të caktume, nuk mund është fort me lujtë. Edhe artistat mundur me ta japë një model që është shumë i komplikum, edhe thjesht e shkatërën lojen, it crashes, që thëjmë na. Nuk mund, nuk dhezet telefoni, nuk dhezet aplikacioni. Në atë rast vjen programerë dhe dizajnerë dhe thëjnë, qitojon kërkesat për me mujtë me qitë model që të mranda, bënë që është dush, sakrifiko pak pjesën artistike. Eta, është sakrifica, nuk sakrifikojnë vetëm artistat. Sakrifikojnë edhe programerat edhe dizajnerat. Por alështë artistat ankohen mas shumë të pëse keni dipi me. Artistat, kur... pse është problemi i performancës? Artistat e sakrifikojnë kreativitetin e tyre ose mundën edhe me sakrifiku detajet. Të me thonë, varsisht prej lojës, kërkesës lojës, mundet mu kërku një sen që ma pak e detajume, një sen që ma shumë e detajume. Por, kryesoria është edhe programirat njëjtë sakrifikojnë, sepse në fund të lojës, prej se që janë njësë, du më thonë prej ideimi, diri në ekzekutim ku të lancohet e në telefon, ose në kompjutera, që adë qoftë. Ata nuk mundemi na medita si dizajnera, si programera, asi artista që ka me kun loja në fund. Na mundemi me pas një vizion që thonë gjuj për hon, po ajo nuk dhjetë kur ako me ta mbri që a i plëmë honen. Po ti e gjunë, e bërë maksimumin edhe e gjunë sa ma lartë që të shkanë. Me thonë sakrifica vjen të qajo, mundi që ti e japë, por realisht jo gjithë kryet në ko, ose jo gjithë përfundon e loj. Kush siguran që qëto sene kryhen edhe loja është ma e mira se që mundet me konë, jonë producentat. Mentor jam në industri, më thëtë, producers are the speckle of the industry. Producentat jonë the speckle. Speckle është si glet, do me thonë, emblojnë gjdo vrim që mundet me pas një mure, edhe sigurohen që komunikimi në mes të njerëzve në ekip është i pandërprem, edhe ka vazhdimisht komunikim në një, në dy të krejt e din në cilin pik të zhvillimit është loja, unë e përshamu kom pas ras një EA, artisat jonë konkret në tjetër kej tjetër katë, kur si kom pa? I kom pa vetëm programerat edhe dizajnerat, o da është me shku në tjetër katë, unë e për me full me ta. Po kush e ma ka mundësu që unë e me di që janë të bo ata dhe me dit që mu pëmby një sen që ata duhet me kry, jonë konë producentat. Cili gjithmonë jonë në levizje, gjithmonë jonë të nga, edhe në të njëjtë në kohë, bojnë sanda që nobody wants to do. Kur kush nuk donë me shku edhe mu marrë me, nëse ti e programeri nuk i qefti mu marrë me drama në zyre, atë cënë ta krymë producentit, ti donë mu marrë me kryqë atë lojë dhe me ekzekutu, apo njëjtë edhe dizajnere, unë du mu marrë me qështi kreative, nuk du me hupo. Edhe, po na përfundon koha, po qka për du me ju thonë, kjo ke vëqë si një hyrje, për 10 minuta është gati e pa mundur me i përmbledh krejt, po pse e bona një që si hyrje shumë generale, është vëqë mi ju të regu, që realisht ka shumë a shumë se vëqë developers in a game developer. Mundemi me konë krejt, na, një njeri mundet me konë krejt që ato 4 shtylla. You can be that superhuman, you can be that superhero. Po unë që a ju kisha rekomandu dhe që a lës që dikur e mbrim në Kosovë, është me gjithë të një tjetëre që aja që a këna nevoj për mi bo që të shtylla dhe me që qatë ndërtes, sa ma nëllë që të mundemi, dhe mi ani shqitu në Kosovë me bo sa ma shumë ndërtesa ose lojna që të mundemi, edhe we make the world proud, kena story mi kalë zubotës, kështu që nisë një këshurën këni ka e një nisë, në qëfëse jeni të interesum, qëfëse ka të interesum këtë shëndet, në industrinë e lojnave, dijeni ka e një nisë, edhe dijeni që keni mundësi edhe ju me kom pjesë e sajna, mëse ndalni vetën, teni, o, unë si jam programer, unë zdi programe, mëse ndalni vetën, teni, o, unë nuk jam artes, nuk mojme vizatu, zdi që jam e bu, o, unë si jam hiq kreativ, mëse ndalni vetën që aty, po lypeni të njëni tjetëre. Kjo është mesazhi i fundit për sot, faleminderit.